por tani do vim në një moment ndoshta më krucial, thon prezantuesit. Më kulmor në Portokalli. Kemi zgjedhur pikërisht sepse edhe ky emision zhvillohet pikërisht në një orë të vonë. Është një emision që zgjat. Është një emision që është shumë intrigues, të tërheq. E ka emrin në zonë e mbyllur, zonë e lirë. Falni, falni. Zonë e lirë, zonë e lirë. Dhe kush më mirë mund ta sjellë në Portokalli zonë e lirë se sa ata? Rëshmëllsh! Mirëmbrëma, mirëmbrëma dashur teleshikues. Ky është emisioni imi 2674, pra kam kënaqësitë ata se ç'është një maskara që mimiton Ledio. Është një maskara që mimiton, por është kopje e shumtuar e imja Ledio. Është kopje e shumtuar. Do kisha shumë dëshirë të filloja pra të miqtë mi menjëherë me një të ftuar speciale. Është një femër e mrekullueshme Ledio, është një femër duhet ta kisha njohur dhe ti. Është një femër fantastike, francezët për të do thoshin Cher Lafon. Por që në Shqip do thoshte Cher, kjo dynja Cher nuk i ngjan pra. Kam kënaqësinë, është e dashuruar nga gjithë, kam kënaqësinë ta ftoj për ju Miranda. Ku je Arjan Çani, ku je? Ku je ta çaj gojen, ku je? Po ça deshe këne mirë ishe taj televizioni tjetër atje, ha? Paguajnë më mirë këtu, Miranda. Paguajnë më mirë këtu. Po. Miranda, më duhet të të bëj një pyetje, Miranda. Boj. Si ndjeni tani që keni fituar, Miranda? Shumë e gëzuar. Sa kom pi nat, a di sa kom pi apo? Kom pi nat, po vetëm se maj men se kur, po kam pi. Çfarë si kam Miranda, çfarë si? Ledio është fantastike, detyrohesh të pish Ledio, të pish të çka ke Ledio? Miranda, Miranda është një person që unë e kam ftuar, i cili mezi pret ti ndesh brirët me ty Miranda. Prit ata, prit deshëre, demër po më thret këtu brirët thot. Prit ata. Hu, mos më thirrë kësi gjona se unë ta çaj gojën e ditit. Ata. Jo Miranda, është djalë simpatik, është djalë bukurosh, ka nur, ka sharm, ka prezencë Miranda. Shi, pas ka nur, pas ka shal, ha. Prit një sekondë ata. Ky çika për të marrë për burr, ha? Nuk e di, nuk e di. Ha pra, thirrë kush ka këtu. Hopra, është, ja, më një. Hopra. Hopra. Ledio është fantastike, Ledio, është një femër e dashur. Ai është një antar i kryesisë së PS-s. Është deputet, është kryer redaktor, është dai djal, Miranda, është dai djal. Ka 3 ka 4 po më thretë. Vetëm, a thirrë. So është asnjë problem, i thënë mes. Jo, Miranda, jo Miranda. Asnjë problem s'ka. Miranda. Ai është një dhe i vetmi, Erion Braçe. Është emisioni imi 8472, pra, është... është Erion Braçe. Është Erion Braçe, është i mrekullueshëm. Erion, si Erion? Mirë, ha? Hajde, mirë se erdhe në shpinë tonë herë këtu, hajde. Miranda, të lutem, ka zot kjo emision, Miranda? Është shpia ime kjo? E, avash, është shpia jote, thoj. Ti e zonë e lirë, jam tensioni lartë, aje, diti. Ju lutem, Erion, do doja të filloja njëherë me një pyetje, Erion. Ju lutem, a do e keni problem t'ju që ras me diçka? Me qatë dushe daj, së shësi problem? Si të duket një rakije bër vetë, Miranda, bëmë dhe... Ja më shok, po kena fitur një të shi. Një balëntajnës të shi, teke. Po juve, Erion, juve? Unë mund t'pi një kafe. Sande, interesant. Kafe turke, të mbët. Po, Baci, është Baci, është punëtori mrekullueshëm. Baci, ajde Baci, jepi kafe në Erionit. Kafe në të mbët turke, po. Ajde, shpeta, Baci, rrë kohë. Po, Valentine's, po. Përndet. Ej, lesh ishën këtu së ta qegojnë, lesh ishën. Do doja... Gzuar i erë, më falja se e kam ma tha kur madhë. Bofë mirë. Do doja me njerët kaluje t'ik një pyë. Miranda, pse, nuk mendon që vishet bukur Erioni? Erioni? Kush? O, Erion! O, Erion, na!
Qo e qin kom, qo. Qorion. Qorion. Unë këm bjam i bastardë, mi. Unë bastardë, ha? Unë bastardë, më bastardë. Më të ngejmë atë dorë ashtu ti. Se ti përdorë të avurin. A që më bëlesa të avurin e shpër pantalona për këpish. Me veshëm ajo. Ti vishë që si të qoftës mi. Mos më thuj mu, mos më fol mu të lutat shumë të shumë të shumë. Ule atë dorë. Ule atë dorë. Ule atë dorë. Ule atë dorë. Hape, Ledio! Urbës ti! Starte! Mirë, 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 kemi filluar mirë, kemi filluar mirë, tiftojmë gjakrat, do kalujem njerë, Erion, Erion! Është Miranda, është Miranda, është Miranda! Erion, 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 duat ju bë një pyetje, Erion. A keni probleme, Erion, që keni kryetarin kështë gjatë, Erion? Falë, Malla, falë, që a i ke këto pyetje tje? Si se ka problema, Malla, atë kryetarin e ty, ne? Po me la njërë mujë, se vjen Leleku i boj i folet e koka këtu poshtë veshit. Dhe mi gojmë i rrugace, o rrugace. O rrugace, që pi bira edhe boshere. Ku ta malkojnë, e? Ku ta malkojnë, se ku ka nartë ato po? Ti rrugace mi, po t'kam pa mi t'kam pa që pi bira me krikla i pi birat, me krikla. Ju lutem, shumë asfon ashtu, e? Ju lutem, ju lutem, ju lutem, ju lutem, ju lutem, Miranda, Ledio mbyll dhe mikrofonin. Hape, Ledio! Urbës ti! Ju lutem, është emisioni imi 7472, ju lutem. është interesante. Lutem, Erion, e keni siklet që keni kryetar ka ishti gjatë, Erion? Unë po të thëja, faj, do më thënë, problemi nuk është vetëm i Joni. Edi Rama është aji që ka këtë problem për... ka thyrë gjithë poqat e institucionit tonë. Po duhet ke shpenzime kjo, Erion? Ka. Duhet ke shpenzime kjo? Ka, po, ka. Po nuk e ke problem, nuk e shqetsuar? Shiko, populli për njëzit ka nëzirë një shpreje. Interesant. Arjan, si është më mirë? Ti është këshu, apo këshu? E, o da, ne ishë jemi këshu, qarëne, qarëne. Ti e bastardë mi, ti e bastardë. Këtë dhe mi kojë. Ledio, dhe Ledio. Hape, Ledio. Urbës. Bastardë mi. Ju lutem, Erion, do dohet kalonim një test shumë të shpejt, do dohet më betohesh, Erion, për kokët e Tiranës. Betohu për kokët e Tiranës që nuk do kandidosh për kryetar bashkije, Erion. Betohem për kokët e Tiranës që o kandidoj ose nuk kandidoj për kryetar bashkije. Sa ndë kjo? Shava, që kjo pytje, që? Betohu për kokët e Tiranës që do thush njërë njëtë në tatë rë. Erioni Miranda, ti thot rë? Kusht thot rë? Ti Erioni thot rë? Ti bastardë, është bastardë. Nuk jam bastardë, po ti e bastara. Rë, burë, burë. Burë. Kjo është të mërshme, Ledio. O është skandalozë, mërdaj, që atë mërshme? Bjullë mi gojen. Bjullë mi gojen, njëse ti do qënë prokurorinë njëse mi. Hadi, dalin, tashi aty, hadi. Për imin emision tashi. Nuk do dalë, nuk do dalë, Ledio. Ju lutem, do kalim të këpyetjet e tjera. Kisha një pyetje për Erionin. Erion, unë nuk jam kopje shëmtuar vetës time, Ledio. Jam vetja ime, unë jam shumë interesant, Ledio. Po, Miranda. Miranda. Avasha, avasha, daj, na zunën nga filni. Formuloj pyetjet i herë, ma ne i bëj pyetje. Ja kam quar vetës time me celular, Miranda. O, ti qoj vetës ta dhe qa dush me celular ti ta qaj gojnë, unë bëj pyetje ta mom ti. Po, po, Miranda, po. Hajde poje, hajde pra poje, ne, me kote, me kote, me kote. Ullën atë dorë ti, ullën atë dorë ti, ullën atë dorë. Ullën e dorë aty ti. Ledio, fokusoj, Ledio, janë në momente krize. Miranda, do dojë të betoshit... Boja, pyetje, boja. Më falë, do dojë të betoshit për kokë të... O, avash, avash, nuk betohem pra si kokën, një gjokë të deshë. Unë po betova, u betohem me ropë shpije. E një gjokë për të thëmë. Me ropë shpije, Arjan. Me ropë shpije. O, ishë të bëth, Arjan. Për i prate shë së Mos fornin huntje, mos fornin huntje. Ti rrugaqe mi, të t'kam pa gjithu pi bira mi. Kam pa bira mi, këpi. Ek përshu. Dhe krip le t'i bira mi. Hape, Ledio. Urbës ti. Starte mi. Pytja parë për Miranda. Miranda ma ka dërguar Klea me mesaj, Miranda. A pra poje, ha. Puve fort Miranda dhe thot. Miranda, thot... A pra poje, pra poje, pra ha, pra! Kalojmë të këpyetja dytë, po, bo. Miranda. Ato përste i pytje tja, po si e ka është ta qavagojnë, që e të po? Kjo ishte Miranda, Ledio. Êshtë vajzë e më regullushme, luma i që ka për ta marrë për burë, Ledio. Shkure vepër, është shkure vepër.
Miranda, më kanë thënë për ty që ditë shikosh shumë mirë Filxhanin, Miranda. Po, shoh Filxhanin. Ja shoh gjithë dhe kryetarin e partisë deputet, dhe gjithë kopshive ja shoh gjithë. A do pranohet ja shikonit Erionit, Miranda? Se çfarë kujton se kanë frikë me pa Erionit domethënë. Erion? Ti bastardemi, ti je ndyrësir. Rugaçi. Do pranohet Erion? Do pranohet Erion? Shikoj Erion, un kam parë shumë filma artistik me u ish në prapanicë Erion. Kam parë shumë filma artistik me Rockin. Po. Dhe aty frymzohem, unë s'kam frikë për. Le Marti Rockin, bie. Je viçor tash shoh çik, bie. Bie se. Ledio focus. Çaka. Jo. Çik këtu. Po çka ka të bëni kështu? Erion, Erion, mos bëj kështu Erion. Do të rasti Tiranën të cilë karamel Erion. Po, i Tirana. Oriano. Po. Me që është duartë e dirama, thujtë në sjedi pache pilaf se ngordën për burë. Ja, Trude Miranda, kjo është emisioni imi 10472, nuk mujnë. Stop. Që është e shurë, ma ty, Ledio? Së mund tali njerëzit mes emisioni që, jo? Vëri shullin derës. Që është jo? O, Ledio! Që i buk njerëzit se sharrun për të hangur dyrë emisioni, dhe interesit. Po së mund, nuk mund të ndërpres Miranda, unë kam edhe tret stuar tjerë që presin prapa tjerë. Ky ishte emisioni imi 18472, pra unë kam edhe dy të ftuar tjerë që janë Agron Llakaj dhe Amarda Toska, pra janë këtu të ftuar në emisionin Zonë e Lirë. Mbrëmë, Agron. Se jarë janë. Si e Agron. Mirë janë. Qarë bëndi? Mirë janë, shikoj ty. A, shumë. Mirë shumë. Ka emisioni të bukur që ka janë. Shumë edhe se emisioni imi 18472. Po që është i karargjohës që deltimi tonë ti, Po, lere, bjullë portokallin, Arjan! Jo, ta vendosim bjullë ledjo, së në. Bjullë portokallin, Arjan! Unë të thuash njërëse... Atere, quaj portokallin për sonte... Të mbyllur? Të mbyllur. Lakofshim, javës tjetër! Ju falem njerë, Arjan!